Projekti për autobuz u s'kam asnjë shpikje. Unë thjesht kemi, si që ka zgjidhur qytetet, e perëndimi ta zgjidhim dhe ne. Dhe thënë që të çlirosh trafikun nuk bëhet vetëm me një variant. Trafiku duhet të çliruar në origjin. Le të japim disa shembuj. E para, kur thash do ta bëjmë si në perëndim, ka nevojë që ti të bësh sot dhe fal teknologjisë, mund të bësh një linjë të autobuzave duke u nisur nga i-transport. I-transporti është rrjeti elektronik i transportit. Ç'a do të thotë? Nëse unë si qytetar shkoj në stacion autobuzi, aty duhet të kem tabelën me minutat, kur vjen autobuzi, kur niset, në ç'a stacion është dhe të dal aty në ekran siç na del. Po nuk kushton shumë. Jo. E dyta, do të kesh hartën atje dhe oraret të afishuara pranë autobuzit për gjitha linjat. Që linja 12 të lidh me linjën 13 për shkuar te në lagje 4. Atë kanë dëgjuar idenë biletës orare unë ose së biletës ditore? Po, nga unë e këtë dëgjuar, ndoshta mund ta ketë ndërmend një tjetër, po unë e kam në programin tim. Jo, atëre vetëm nga një burim e kam dëgjuar, kam dëgjuar nga. Dhe sepse kur pyeta shtabin e Këlliçit në një emision që isha, i thashëm si do ta aplikoni këtë, nuk e kishin asnjë ide, të marrin pushtetin, thamë. E pastaj është gjim. Pastaj është gjim. Jo, pasi të marrin pushtetin ka nevojë për një studim. Për të parë gjitha fluksin. Jo, studimi jo, po s'kishin të qartë akoma skemën. Si skemë është e qartë, skema është shumë e qartë. Dhe e fundit është kjo, do të thënë përsa i përket linjave të autobusit, në kohën e pikut do shtosh numrin e autobusave, mos e thjesht fare. Por që të shtosh linjën e autobusave duhet të lirosh pak transportin e mjeteve të tjera, pra qarkullimin e mjeteve të tjera. Të bësh atë që bëjnë me zonat caktuara me orare. Do të thënë, mjetet të tonazhit të rënë në kohën e pikut të mëngjesit kur njerëzit shkojnë në punë dhe në kohën e pasdites kur kthehen nga puna, ti duhet t'i ndalosh. Apo jo? Ka momente 6 me 9 dhe 15 me 17 ose 15 me 8. E pa, dhe duke futur dhe mjetet e pastrimit të qytetit. Se ato të blokojnë rrugët. Rrugët janë ngushta e tjerë. E para e dyta është në Tiranë për ditë hyn rreth 30.000 mjete nga gjithë Shqipëria. 30.000 janë shumë. Tirana në raport me qytetet e tjera evropiane nuk ka e ka një në 5 banor mjetin. Ndërkohë në Perëndim është 1/3 banor. Kanë mjet. Do të thënë, Tirana nuk është se ka shumë makina, po Tirana ka kaos të qarkullimit. Pse? Sepse duhet parashikuar që në origjin që aty duhet çlirim, jo në dalje. Do të thënë, jo në qendrën e qytetit. Dhe do dalë dhe tek propozimi i Berlinit për kalimin në toksor, që është kotësh budallëk. Tani të gjithë inxhinierët. Po, tani e ka lëshuar ata hirën. Çfarë ndodh? Po mu propozua mua, më thuaje, më thënë, mua nuk e thash. Më thanë para Belinit, më thanë thuaje se do fitosh vota, jo nuk e them. Do ta studioj mirë. Nuk e hak ollaj. Dhe po bëhet do ta them. Po tani u s'kam dalë të bëj karagjozi në fushat. Nëse themi dy gjëra, le ti themi që thamë edhe një herë që ai që të vijë nesër le ti marrë si propozime, se janë propozimet e mia si Roland. Janë specialistët që kanë bërë këto, janë profesorët e universiteteve. Edhe ç'do tani? Do zgjidhet në këtë lloj forme. Këto 30.000 mjete që vijnë do të bëjmë në hyrjet e arteriet kryesore që furnizojnë Tiranën, do të bëjmë parkime mbi dhe në toksore. Në këto parkime mbi dhe në toksore do vijnë tjetri nga Shkodra ose nga Gjirokastra, do parkoj makinën, do marrë atë biletën unike, 2 euro në ditë. Me këtë biletë unike, nëse do të shkojnë në Tiranë me linjën e transportit urban, të hipin transportin urban, ta di që ka 5-6 stacione derisa të shkojnë në Tiranë. Ose ka variantin tjetër që shkojmë më shpejt në kushtet kur s'kemi tram. Të marri linjën e autobuzit ekspres, ku do të shtoj ky dollar më shumë ose 1 euro më shumë që ta ketë të vi vërdall në Tiranë, por me kushtin që me këtë biletë të vi vërdall si të doj, si në linjën e transportit urban, ashtu dhe në linjën e transportit ekspres. I ka bërë bota më para nga ne këto. Se transporti ekspres të kushton pak më shumë se dhe mjeti, që do vësh në dispozicion është më i kushtueshëm. Por të bjedhë më shpejt, nëse me një transport publik urban ecën a i ecën me 11 km në orë, me sadarisht, me transportin publik ekspres, ti do shkosh me 7 km në orë, me sajka, 20 km në orë që lejohet në qytet.